Shikuesa ABC News, ju përshëndes të gjithëve, unë jam Fabiola Hoxha, ne jemi së bashku në edicionin e mesdite, sigurisht për të parë zhvillimet më kryesore të ditës së sotme, dhe do ndalemi më njëherë te konferenca për shtyp e deputetit Gjerman Krishbaun, i cili dha vetëm pak çaste më parë në kryeqytet, teksa është pyetur në fakt edhe për situatën e aktualitetit në vendin ton, sa i përket edhe dosjeve të nxehta që janë tashmë në spak, siç është ajo e zotit Berisha dhe dhëndrit të tij Marber Maltezi. Ne do të kemi një komunikim në këto momente me kolegen Erneta Shevroj, e cila e ka ndjekur nga dhe konferencën e ti për të mësuar deklaratat më pikante të ti. Lidhemi në këto momente. Erneta, të përshëndes, ku u ndal më së shumti deputeti Gjerman në konferencën e ti dhe ndalemi pak më gjerësisht tek pjesa që e ceku, si që është edhe dosjet e SPAK, tek sa ka thënë që nuk duhet të politizohet dosja ose puna që bën SPAK, apo jo? Po, në fakt, ishte vetë deputeti Gjerman, Krishbaun, i cili pas përmbydhjes një vizite tretitore me takime me kryetar të ndryshëm nisur nga Lulzim Basha, por edhe me kryeministrin Edi Rama, zhvilloi një konferencë për mediat dhe fokusi i tij u duk që në fillim se ishte edhe tek çështja e Berishës dhe dosjes hetimore të hapur nga SPAK-u lidhur me të dhe dhëndrin e tij. Në fakt që në fillim deputeti Gjerman konstatoi që nuk duhet të ekzistojë asnjë kritik, asnjë sulm ndaj organit hetimor, pra ndaj SPAK-ut, të gjithë palët dhe ata të cilët janë duke huetuar në ndryshim, në ndryshime duhet të heshtin, pra dhe të presin që SPAK-u të kryejë të gjitha procedurat dhe të gjitha verifikimet që ka të nevojshëm për të dalë në një rezultat përfundimtar sa i përket çështjes së fundit hetimore. Ai u shpreh që të gjitha sulme ndaj SPAK-ut janë të ndaluara. Ata SPAK-u, pra prokurorët, i gjithë trupa e gjyqtarëve janë me integritet dhe SPAK-u duhet të mbrohet, tha ai, ndaj çdo kritike dhe sulmi ndaj tij. Ndërkohë që sa i përket çështjes Berishës, e fokusoi pikërisht tek çështja e imunitetit. Në fakt, kjo e ngritur si një barierë nga vetë zoti Berisha, duke thënë që nëse nuk ka një kërkesë nga SPAK-u drejtuar kuvendit për kufizimin e lirisë, atëherë unë nuk paraqitem përpara gjykatës, ashtu si kundër i kërkohet nga kjo e fundit. Deputeti Gjerman theksoi që nuk imuniteti nuk është për të mbrojtur një deputet, nuk është një privilegj, por është thjesht një parashikim i tillë për të mbrojtur funksionalitetin e kuvendit dhe jo për të mbrojtur. Kjo ishte parashikimi i tij ose konstatimi i tij sa i përket çështjes së tij, së zotit Berisha, pra dhe faktit që ai e thekson mbrojtjen e kushtetutës, zbatimin e kushtetutës, sa i përket çështjes së imunitetit. Ndërkohë, gjithashtu, u shpreh lidhur me dosjen, sipas deputetit Gjerman Krishbaun, akuzat duhet të jenë të forta, tha ai. Këtu bëhet fjalë për pronat e sekuestruara, më parë Shërbaja ka shpallur non grata, pra referuar Berishës, dhe përpara se unë të takohem me njerëz, pra në rastin konkret me Berishën, do të dëshirohej që të mos kishim asnjë lloj akuze konkrete. Bëhet fjalë për akuza penale, tha ai, sa i përket çështjes Berisha. Unë jam jurist dhe parimet e një shteti ligjor, siç tha ai, për mua janë një pjesë e organizimit të partisë. Pra, sa janë parimet, zbatimi parimeve ligjore të rëndësishme për funksionimin e një shtetit, po aq janë edhe sa i përket funksionimit të një partie. Dhe pra, këtu ishte mesazhi që deputeti Gjerman nuk do të takoj Sali Berishën, kjo për faktin se i është në çështje hetimore me probleme me drejtësinë dhe për këtë arsye nuk do të ketë një takim me të. Ndërkohë, më përpara, siç e theksova, deputeti Gjerman gjatë kësaj vizite në Tiranë ka takuar Lulzim Bashën si kryetari i Partisë Demokratike, ka takuar gjithashtu edhe kryetaren e Komisionit të Integrimit Europian, zonjën Jorida Tabaku, së bashku me deputetët e këtij komisioni për të fokusuar pikërisht tek çështja e integrimit dhe gjithashtu ka takuar dhe kryeministrin Edi Rama, gjithashtu edhe kreun e SPAK Altin Dumani dhe një sër personalitetesh të tjera, të cilat ai përmendi me radhë. Ndërkohë që takimi, siç thamë, Bashën është fokusuar tek çështja e organizimit dhe gjithashtu tek mbështetja ose tek ajo që Basha fokuson së fundmi vetingun e politikanëve për të pastruar politikën nga funksionar të korruptuar. Ndërkohë, Erneta, cila është agjenda e deputetit Gjerman për më vonë?
çka do thot, nuk ka veç Lulzim Bashës, nuk ka rezervuar asnjë takim me përfaqësues të opozitës, flas këtu edhe për Partinë e Lirisë. Me këtë konferencë ditën e sotme, agenda e deputetit Gjerman në fakt përmbyllet, të gjitha takimet kanë ndodhur në këto tre ditët e fundit, pra i ka pas tre dit agendë të zënë, me takime nisur pra nga Lulzim Basha, nisur nga Altin Dumani, gjithashtu kryeministrin Edi Rama, deputet të kuvendit të Shqipëris, konkretisht të komisionit të integrimit, dhe antar të shoqërisë civile, dhe gjithashtu edhe funksionar të tjerë, si ministrin e brendshëm, ministrin e drejtësisë, siç e cilësoi ai. Pra, agjenda e takimeve ka përfunduar dhe kjo konferencë me gazetarët ishte përmbyllja e gjithë atyre takimeve dhe fokusimi i çështjeve që ai pati dhe siç e theksova, u fokusua çështja pikërisht tek zhvillimet e fundit politike që të kanë të bëjnë me dosjet e timore nga SPAK-u. Erneta, të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë. Mirë, vjoj më te, Lulzim Basha nuk ka bërë prej gati një jave asnjë koment për vënjen në akuzë të Sali Berishës. Por dje, në takimet me disa zyrtar të huaj në selin e ti, Basha tha se mbështet punën e SPAK, ndonë se nuk përmendi emrin e Berishës, Basha premtoi nisma ligjore për të luftuar korrupsionin në nivellet e larta. Lulzim Basha pas një pauze disa ditore është riaktivizuar sërish së fund me disa takime zyrtarësh ndërkombëtar. Basha goditi Sali Berishën, por edhe kësaj radhe i fshehur brenda mureve të selisë së tij me qira. Këtë të premte, kreu i demokratëve priti në selinë e tij zëvendës presidentin e Institutit Republikan ndërkombëtar, Scott Mestic, ku mes të tjerësh i tha se mbështeste SPAK-un, që të shtunën goditi dhe Sali Berishën, duke i hapur hetim për ish kompleksin partizani. Madje Basha thot se do të ndërmar nisma ligjore për të luftuar korupcionin në nivellet e larta. Theksova mbështetjen e Partisë Demokratike për SPAK-un dhe angazhimin përmes nismave ligjore në parlament për të kontribuar në luftën kundër korupcionit veçanërisht në nivellet më të larta. SPAK jo vetëm heton, por çdo pasurie dyshim të vendos në sekuestro. Basha mendon se kjo mas duhet të shtrihet edhe për te i kufive shqiptar. Para që u janë vjedhur shqiptarve dhe kanë përfunduar në llogari bankare apo janë investuar kudo nëpër botë, duhet të kthehen shqiptarve. Zyrtarit amerikan Lulzim Basha i foli dhe për vettingun në radhët e politikanëve për t'ia hequr pasuritë e bëra nga burimet e paligjshme. Me deklaratat e tij që pas vënjes nën akuzë për korrupsion, Sali Berisha po kërkon t'i tregoj opinionit se leja për ndërtimet në kompleksin Partizani ja dhën nga KRT e Tiranës që drejtoi nga kryebashkiaku i kohës Edi Rama. Për faktet e dokumentuara rrëzojnë këtë përpjekje të Berishës për të shpëtuar nga akuzat e ngritura ndaj tij pas ardhjes në pushtet në 2005-ën. Berisha ndryshoi skemën e përbërjes së këshillave të rregullimit të territorit në bashki, duke u dhënë peshë në numra anëtarë të komanduar nga qeveria e drejtuar prej tij. Sali Berisha po tenton ta zhvendos vëmendjen nga përgjegjësitë e tij penale për çështjen Partizani. Së fundmi është kapur me një detaj shumë domethënës që SPAK ja ka lënë atij mbi shpatulla, e të cilin Berisha po kërkon t'ia faturojë dëshpëruar Edi Ramës. Ai thotë se ndryshimi i statusit të zonës nga teren sportiv në trual ndërtimi u firmos nga Rama në Këshillin e Rregullimit të Territorit. Por si qëndron e vërteta? Inxhinieri Arben Meçi shpjegon se Berisha me të ardhur në pushtet ndryshoi me vendim qeverie për bërjen e KRT-ve të bashkive, duke u hequr fuqinë vendimmarrëse pasi shumica e anëtarëve në Këshilla komandohej nga qeveria. Vendimi i Qytetit Ministrave bënte një raport të tillë ku 5 veta ishin të bashkisë, pra të Edi Ramës, dhe 12 veta ishin të emëruar drejt për drejt nga qeveria. Këtë grup e komandonte drejtori urbanistikës në Ministrinë e Ndërtimit, i cili ishte kryetari i grupit, pra KRT-ja, e cila bënte vendimarrjet, ishte shumicë qeveritare dhe pakicë, që kjo pakicë nuk ishte tjetër veç se stafi teknik i bashkisë. Por si do të ishte mundur që Rama të bëjë pjesë një skeme të tillë gjigande, siç pretendon Berisha, kur në atë kohë ai ishte kundërshtari i tij vetëm dhe më i fortë në politikë. Ngjarjet e kohës sipas gazetarit Skënder Minxhozi e bëjnë të pamundur nëse do të kujtojmë sjelljen e Berishës me Edi Ramën. Në periudha kur Berisha i shkatronte praktikisht i shëmte retrotullimin, nënkalimin e zogut zi Edi Ramës me një tension politik dhe qytetar të asaj kohë që kush e kujton ka qenë vërtet shumë i madh. Marrëdhëniet mes dyve kanë qenë
regulisht majisur dhe tacaruar në të kohë. Prandaj unë nuk mendoj se Edi Rama do të përfshihej në një skemë kaq private sa ç'ishte një kompleks pallatesh tek klubi Partizani. Mentor Nazarko thot se një nga akuzat ndaj Berishës bie mbi të pikërisht sepse SPAK ka evidentuar përgjegjësinë për të marrë kontrollin e KRT-s dhe i lë atij përgjegjësinë e ndërhyrjes në funksion të kësaj afere. Është tjetër gjë përgjegjësia e qeverisë, aq më tepër siç evidentuat dhe ju, ku kryeministri merr kontrollin e KRT-s për ndërtime të veprimtarinë e tij. Por veprimtarisë si kjo, kjo është pjesë e një narrative që është edhe juridike, po edhe politike, betejë zhvillohet në publik. Patjetër. Për ta shfaqur zotin Berisha nga çdo përgjegjësi eventuale në lidhje me këtë çështje. SPAK vendosi të njëjtën që Berisha të paraqitet të oficeri policisë gjyqësore 2 herë në muaj për të marrë në pyetje. Në buxhetin e vitit të ardhshëm do të rriten me 39 miliardë lek fondi për pagat brenda 2024-s. Paga mesatare do të arrijë 900 euro në muaj. Qeveria miratoi projekt buxhetin që ka në fokus edhe indeksimin e pensioneve, rriten fondet edhe për ushtrinë si edhe për pushtetin vendor. Pagat dhe pensionet janë dy zërat që do të marrin shumën më të madhe në buxhetin e vitit të ardhshëm. Në një mbledhje të posaçme, qeveria ka miratuar projekt buxhetin për vitin 2024, i cili do të ketë shpenzime që tejkalojnë vlerën e 7 miliardë eurove. Synohet që brenda vitit të ardhshëm të realizohet objektivi i vendosur nga qeveria për të arritur një nivel page mesatare prej 900 eurosh në muaj. Projekt buxheti parashikon një fond për 11 miliardë lekësh për rritjen e mëtejshme të pagave të mjekëve të përgjithshëm, infermierve dhe punonjësve shëndetësor, mësuesve në arsimin para universitar, forcave të rendit dhe administratës qendrore e vendore. Në total, efekti i përgjithshëm në buxhet për financimin e kësaj reforme në sistemin e pagave ka vlerën e 39 miliard lekëve. Gjithashtu, draft buxheti për vitin 2024 synon të mbështesë pensionistët duke indeksuar pensionet të cilat në dy vitet e fundit kanë kapur shifrën e 25 miliard lekëve. Qeveria ka vendosur që të respektohet edhe niveli i kërkuar lidhur me angazhimet e antarësimit në NATO, duke i akorduar 2% të prodhimit të brendshëm bruto për vitin e ardhshëm. Edhe pushteti vendor do të marrë më shumë mbështetje për vitin 2024, ndërsa shpenzimet parashikohen të jenë 71 miliard lek, ose 10.4% më shumë se buxheti i vitit të kaluar. Në projeksionet e qeverisë parashikohet një rritje ekonomike prej 3.8% për vitin e ardhshëm. Ndërkohë, përsa i përket anës fiskale, qeveria ka vendosur që në fokus të jetë mirë administrimi i taksave, ndërsa nuk do të preket të vëshë në sektorin arsimit dhe në shërbimet financiare. Projekt buxheti 2024 dhe paketa fiskale tashmë pritet të kalojnë për diskutime në komisionet parlamentare e më pas në parlament. Për herë të parë në Shqipëri mund të kryhet testi prenatal pranë laboratorit Cambridge, ai kryhet në javën e 10 të shtatzanisë dhe mundëson ekzaminimin e disa patologjive. I pari test NIPT që kryhet në Shqipëri tashmë realizohet pranë laboratorit Cambridge. NIPT Vanadis është një test prenatal jo invaziv i gjeneratës së fundit, bazuar në analizën ADN-së fetale të pranishme në gjakun e nënës. Questa nuova strumentazione è la prima volta che si trova nei Balkani. Hera e parë që ky test gjendet në Ballkan. Kjo është gjë e mirë, sepse NIPT është një test gjenetik dhe testi gjenetik duhet bërë në klinikën ku shkon, sepse nuk mjafton të çosh monstrën, por duhet vlerësuar gjendja e gruas, duhet biseduar me të, duhet vlerësuar rreziqet familjare nëse ka të tillë. Pra është e rëndësishme edhe për privatësinë e personit. Testi NIPT Vanadis kryhet në javën e 10 të shtatzanisë. Përmes ekzaminimit me NIPT Vanadis mundësohet zbulimi patologjive si sindromi Down, sindromi Edwards dhe sindromi Patau. E questo per un test di screening prenatale è importantissimo. Testi na jep mundësinë të kemi një informacion mbi rrezikun e patologjive kromozomike më të zakonshme. Rreth 98% apo 99% anomalive kromozomike më të zakonshme mundet që të shihen me këtë test. Është test i besueshëm dhe mendoj se mund të kontribuojë për kontrollin e patologjive përpara lindjes në një vend si Shqipëria. Dhe sipas mendimit tim, është diçka ideale. Përmes një konference, laboratori Cambridge prezantoi realizimin e këtij testi të rëndësishëm për çdo grua. Questo evento è importantissimo soprattutto perché
Ky event është shumë i rëndësishëm mbi të gjitha për të kryer këtë test në Tiranë, për të mos marrë një kampion nga Tirana dhe për ta dërguar në Europë dhe më pas të presim rezultatet. Është shumë e rëndësishme gjithashtu për një strukturë, dhe kjo është struktura e parë në vendet e Ballkanit që kryen këtë test. Prima struttura nell'ambito dei Balcani a fare questo test. Ishte e gjithçka e përgatitur edhe për edicionin e mesditës, por më tepër ju ftoj të klikoni në webin ton abcnews.al, atje do të gjeni informacionet e përditësuara në kohë reale për çdo zhvillim të rëndësishëm. Gjithashtu ju mund ta ngjeni edhe në radio në frekuencat 105 FM. Bashkë do të shihemi sërish në lajmet e orës së 15, qëndroni me ABC.